Keni protestuar edhe ju gjatë ashtu quajturit revolucioni Laraman? Një pytje mjaft i interesant. Në fakt, nëse pytje du ishte nëse kam qenë ndo një prej atyre që ka hedhur ngjyrë në institucionet, unë kam hedhur një ngjyrë tjetër në institucioneve, atëherë unë kam qenë pjesë një ode ekonomike në kohën kur bëj revolucioni Laraman. Në fakt edhe isha pjesë frymës për rrëzimin e pushtetit më parshëm, sepse dëmi ishte i gjithandej. Ju cekët drejtsin si një fush, por mendoj se dëmi që vinte nga pushteti atëhershëm ishte ndaj biznesit, ndaj qytetarin, ndaj lirisë e shprejhjes, ndaj gjdo pore të shoqërisë, dhe unë mendoja se mënyrën të shprehurit, të mlefit, të themin, ndaj ati pushteti, ishte pikrisht duke vepru në odën ekonomike. Aty edhe afër keni qenë, për shkak se është në një ndërtesë ku janë hedhur ata ngjyra. Gjithsesi, atëherë në kritikat e shumta që unë adresoja atëherë si drejtor ekzekutiv i Odës, por më vonë edhe në pozitat të ndryshme, ishte drejtësia si parakusht për krijimin e ambientit të mirë të biznesit. Fatkesisht, edhe pse nisma të ndryshme gjatë periudhës qeverisjes së LSDM-së dhe mës ka pas për të arrit atje ku duam, po shofim se instalimet e ndryshme janë shumë më të forta se sa i mendonte dhe i paramendonte çdo kush. Ndoshta kjo është vetëm një dëshmi se pa u kriju një mas kritike në shoqëri për të zhbë një herë për gjithmonë instalimet e ndryshme, reformat nuk mund të vinë. E po sa qërish duke ditë se duke marë vetëm ekzekutivin, nuk mund të arrish që të keshë reformat të mirë filta dhe në sistemet tjera që janë të panvarura ndaj ekzekutivit. Kjo do të thotë se po, është e vërtetë se unë nuk i takoj atyre resorve, por mund të them se bashkëndjej njësoj si çdo qytetar tjetër, kur vendimet e gjyqësorit apo prokurorisë nuk janë ashtu si çdo prisnim. Ne nuk presim që ata të sillen si përgjigje e sjelljes qytetarëve ose pritjes së qytetarëve, por vetëm të bëjnë atë që çdo kush e pret. Çdo kush të bën punën në mënyrë profesionale, ashtu siç duhet, dhe drejtsinë, sado e vonuar të jetë, të nxjerrë në sipërfaqe.